Zbulojt identiteti sakti të plagosur i dje në mbromje në Tiran. A i shteta si Michel Prella, 31 vjeç, një emër jo pak i njohën për policin dhe drecin shqiptare. Policia ndërkohë njoftoj sot kapjen e autorit të dyshuar, një 31 vjeçar me iniciale MP, i cili plagosi Prella në piesën e barku dhe në gjymtyr. Njarja e rëndo dhe dje në mbromje rethorus 21.11 minuta në rrugën 4 dëshmorët në afërsi të gjimnazit partizani në krye i plagosur u transportua në spitalin u shtarak, kundodhet në nënkujdesin e mjekve. Në vendin e njëjarjes, policia se kuestroj të të gëzhojat të qitura nga armë zjarit të pistolet. Filimisht i plagosur i paraciti policis identitet të rem, duke u paracitur me emri si Michel Manoku, kumbi emri Manoku i përket njerë kutë ti, dërsa në gjep ju gjetë edhe një kart identiteti, por me një identitet krejt tjetër si Edison Delia, pas verifikimeve për mes krasimit të gjumve të gishtave, u zbulua identiteti sakti të plagosurit dhe kjo është Michel Prela, dosja ti është me presedent të mjaftu penal, Nga një kërkim në internet mësoj se pikër ishë shtetas, në gusht të vitit 2010, plagosi me thik një 23 vjeqar të quajtur Ervin Zalumi dhe u arestua 4 muaj pas këti krimi, ku vuajti disa vite burg për të lëni lirë në 2014 këtë vita i dhunoj në banesën e ti njërku në Ermir Manoku, ma djetë të ndoj të avrasat të me thik. Në mars të këti viti, Michel Prella dënojt për një tjetër vepër penale, kundështim të punoj të policis, dërsa ka lënqelit për këtë vepër vetëm 2 muaj më parë, e për posë kësaj panoramet e erët i jetës të ti, ka dhe diçka rolës. Michel Prela ka tentuar të aktroj, dhe një përpjeket të tila e ka bërë në filmin sajmir të Gjevdet Ferit, duke luajtur një rol episodik.